do të rezervojmë të kundërtën. Ne sot jemi mbledh këtu për të diskutuar mbi situatën e krijuar. Nesër, sot mbasdite mbledhet grupi parlamentar, nesër do mbledhen kandidatë e Partisë Demokratike dhe ndark do mbledhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Vendimet duhet marë janë të një rëndësie të jashtëzakonshme, cila do jenë qëndrimet tona para këti akti të turpshëm, a ekstrem armiqësor ndaj nesh, nga një mafje që nuk ka asnjë parim, që nuk respekton asnjë ligjë, ka një paralelizm absolute midis McGonigalit, Yuri Kim dhe Edi Rams. Ku qëndron? Në një vend demokratik ku respektohet shumica, ku respektohet sovraniteti një vendi, nuk synohet kurrë të merret peng kreu i opozitës. Me Gonigal dhe Edi Rama, me kombinacionet tyre morën peng Lulzim Bashën. Po është vetëm kjo? Jo. Jo. E ka me shkrim guvernatorja që do shkatrohet PD-ja. E ka me shkrim. E kemi me dokumenta. Kur ajo bënte presione të jashtëzakonshme për të realizue qëllimet shkatrimin e opozitës. Qëllimi saj ishte të mbante Lulbashën me çdo kusht, njeriu në financuar nga Rusët në kryet PD-s. Ky ishte qëllimi. Dhe vazhdohet më tej haptas deklaroj se nuk ka rëndësi se kush voton e si votojnë. Ka rëndësi se ke emron ajo kryetar. Dhe pasi iku Lul Brava u përqendrua tek Ali Basha, i cili ju siguroj se nuk ka mas ditës sotme, mas ditës djeshme, nuk ka as 10 vetë me vete. Dhe unë jam këtu për të bërë thirrje gjithë demokratëve, edhe në njëjtë prej tyre që për një arsye apo për një tjetër, ka ndajti indiferent, po edhe mund të ketë mështetur, të distancohet nga ky peng i shpifur, nga këta pengje të shpifura, që në histori nuk kanë shënuar rekordet më të ultat politikanit. Brava Ali Basha, Ali Basha brava. Sot është koha demokratët të bashkohen. Të gjitha ata që kanë karakter, që nuk duhet të ndjehen të keq përdorur nga Brava Ali Basha dhe nga të shpifurat e Edi Rams. Është koha që çdo deputet para këtyre zhvillimeve të mbajë qëndrimet e tij në përputhje me interesat e qytetarëve që e kanë votuar. Të ngrihet mbi çdo lloj interesi tjetër. Ai është interesi më kryesor. Dhe të distancohet nga Brava Ali Basha, veglat shpërftyruara të Edi Rams, që përdoren
në një akt të cilin nuk ka shqiptar i ndershëm që e pranon. Në një akt që synon të luftoj, të shkatroj partinë demokratike të gjithë cilës dhe arrin kur, për kundrazi, për kundrazi. Ju garantoj se ne jemi sot më të fortë se kur dhe nesër do të jemi më të fortë se sot. Dhe çdo ditë. Koha faktoj provojë.